Shikues të ABC News ju përshëndes të gjithve, mirë se vini në Shqipëri. Sot unë jam Fabiola Hoxha dhe këtë transmitim ne do ta nisim me pamjet drejt për drejtë me një raportim të kolegut Simon Shkreli, pikërisht nga holli i teatrit Hymigjeni, aty ku prej orës 9 të mëngjesit të sotëm po mbahen omazhe në nder të aktorit të shquar, mjeshtrit të madh Zef Deda, i cili një ditë më parë ndërroi jetë. Do të lidhemi në këtë moment me kolegun. Simon, të përshëndes, ti ndodhesh në atë që është cilësuar dhe shtëpia e dytë e artistit të madh Zef Deda, apo jo? Po kryen homazhe, më trego pak, a janë personalitete, aktor, koleg, familjar të ti prezent aty? Përveç se kemi një botë me shi dhe me reshje dhe temperaturat të ujta, qytetarët të shumë të gjithë të përshkodrës, por dhe nga me tjera, po vinë, po të gjithë homazhe në të rinë, të madhe që Zef Deda i cili e këtë ditë më parë i kanë ndruar jetë. Në hollin e teatrit të Gjeni, ku është sot Kupi Fajet, ardhmorti i Zef Dedës, familjar, kolega artist, teatrin, qytetarë të cilët duan të përshëndeten për fundit të erës jetë aktore artistin. Ka pasur kolegë të tjerë artist, të cilët janë nga Tirana për të kryer homazhe të nderuar Zef Deda, paqëndrues të forca të ndryshme politike nga Partia Demokratike të Vërtetës e Partia Demokratike të Shkodrës, kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Zoti Benet Peti, Hekja Qarku të Shkodrës, personalitet të shumë të cilët po dhe jemi, kam të njëra në fondit të madhës të fërë. Po, Simon, ka patur gjithashtu edhe një prononcim shumë të shkurtër që nga kolegu dhe miku i Zef Detës Agron Llaka, por edhe nga kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Benet Beci, ndjekim në këto momente. Është një humbje e madhe sot ne përcjellim një respekt të jashtëzakonshëm gjithë qyteti, po besoj gjithë kombi shqiptar, një figurë shumë dimensionale artistike. Zef Deda dhe me Zefin jemi rrit një brezi tërë në festa, në gëzime, po edhe në ditë të vështira nga ka dhe nga i bustjeshje. A i do mbajt mëndë për shumë role, ndoshta do mbajt mëndë si Chaplini shqiptar, por në fakt brezat kanë shumë për të kujtu. Ne sot e përsëllim me dhimbje, por mendoj si një legend do të mbetet gjithmonë me një bustjeshje, në kujtimin e qytetit. Natyrisht të gjithë të zotit jemi dhe një dit dikur do largohemi. Me të atë ike Zefit është e parakoshme, se ne themi edhe kur vetë një mosh, diçka dhimja është e madhe, por gjithsesi artistët me emrin e Zefit janë të tillë që në momentin e parë të shkaktojnë dhimbjen, por ai me veprën e artin e tij kalon të qeshur mbrapa. Në kuptimin tim vizual të siç e shikoj, më duket sikur trupa profesioniste e humorit shqiptar më shumë është në qiell se sa në tokë. Simon, më trego pak si është organizuar ceremoniali, deri në çfarë ore do të vijnë homazhet aty? Që nga ora 9 deri në orën 13 do ketë homazhe, pastaj ceremonia zyrtare. Të homazheve në rrit të Zef Dedës, dhe me fazë do vijohet ceremonit fetare, ku arkëmorët i ti do të vijoj përmeshen e tritës ceremonit fetare, dhe me fazë trupit ti do të prejet në varezët katolike të rëmajit, në varezët familjare të familje Zeda, në varezët katolike të rëmajit. To janë ato ceremonit të organizuar në Teatri Hymigjeni, Bashkia Shkodër dhe familja e Zef Dedës, ceremonia zyrtare në ora 9 deri në ora 13, dhe me pas do vijohet në ceremoni private, duke qenë se do vijohet në ceremoni fetare. Simon, ti pak më parë më tregove që pjesë e këtij ceremoniali nuk janë vetëm familjarë dhe kolegë të artistit të madh Zef Deda, por edhe qytetarë të thjeshtë të Shkodrës. Çfarë do thotë për Shkodrën një lajm i tillë? E di si, Fabiola, në Shkodër kanë dalë shumë talente, kanë dalë shumë njerëz
të humorit, duke filluar me ato të mëndoj të cilë edhe vetë të fleve ka përmendur të shërë në servisa të ti me Sanovanushin, me të Gjubanin, me të Kruje, me të gjithë plejadën e aktorëve. Vetë të fleve është likur që fetë vjeqë, por Zerdeda ka qenë të vështu ajo nga ashtyva të kërësore për të humorit të programit të kena së shkollës, po përveç asaj ka qenë të mentalitet të njerë të akonë të modestia të një, kërstia të një, qytetaria të një ka karakterizuar një shpirt të pasën, një shpirt të mirë, një shpirt të malë, në një qytetari të jashtë dhe kërëmë. A i ka qenë një të gjithë dhe, për Zerdeda është ka qenë person i gjithë kujtë, nuk ka një kapasiteri cili nuk e ka njohur Zerdeda, në paktën në Shkodrë nuk ka pirë një herë kapën e Zerdeda. Kjo ka qenë modestia e tij. Pra nuk është se ka qenë Zerdeda që ka mbajtur distancën, në të vishtu darkësin me të qytetarë, po ka qenë përveç se një njështë i malë i skemë, po i jashtë akonë që ka qenë një njëri, njërës akonë që një shpirë, njërës akonë që një shpirë shumë të një. Simon, ndërko, ne mundjekim me disa momente nga pjesa e ceremonialit, nga homazhet e ditës së sotme dhe të transmitojmë në këto momente, regjia do të ndihmoj me pamjet për të përcjellë për publiku në fakt një pjesë nga ceremonia e sotme. Simon, ndërko, më njëftën që më duhet të të them të zhvendosësh pak në fakt për të marrë disa momente të drejtë për drejta. Nëse është të mundur nga ana jote për të zhvendosur, po, faleminderit. Mirë. Simon, më dëgjon? Dëgjoj, Fabiola. Unë duhet të falenderoj për raportimin tëndë, për punën tënde. Sigurisht që do të kemi gjatë ditës edhe raportimet të tjera të drejtë për drejta sa i përket këti zhvillimi. Do shkëputemi nga kolegu Simon Shkreli, falenderojmë për punën. Ndërko do të kalojmë në të tjera zhvillime. Një gjarë e rëndë ka ndodhur në krye qytet, pasi një 50... Mirë, transmituam akoma pamje nga homazhet për aktorin dhe artistin Zerdeda, ndërko, po thoja që ka ndodhur një ngjarje tjetër e rëndë në krye qytet, një 57 vjeçar ka humbur jetën pas zjarrit që ka rënë në banesën e tij. Dyshoj se a i ka humbur jetën si pasoj e asfiksis, gjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm. Detajet do të na jap kolegu Ermal Via. Ermal, të përshëndes, shoh që ndodhesh pranë banesës ku ka ndodhur edhe kjo ngjarje, kjo tragjedi. Më tregu pak detajet, lutem. Fabiola, momentalisht u ndodhem në derën ku ka është që e cila është përfshirë dhe nga flakët, pra hyrja që është përfshirë nga flakët, atje ku jetonte 57 vjeçari Ramazan Duka, ku i fundit ka humbur jetën. Sipas ekspertëve, në fakt ngjarja ka ndodhur rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm, ndoshta dyshimet janë se zjarri të ketë rënë në ambientet e kuzhinës ku jetonte i vetëm Ramazan Duka dhe më pas jetë përhapur në pothuajse në të gjithë banesën e cila në këtë moment në fakt konsiderohet si një skenë krimi nga ekspertët të policisë apo dhe nga forcat zjarfikse. Kjo për shkak se deri në këtë moment nuk është përcaktuar ende se kush ka qenë shkaku i vërtet i rënies së zjarrit, ku pistat në të cilat janë përqendruar dhe hetuesit janë dy, ajo për shkak të një shkëndije elektrike apo për shkak se vetë Ramazan Duka, i cili jetonte i vetëm në këtë banesë, mund të ketë haruar në një pajisje elektrike që mund të jetë vendosur në prizë prej tij dhe kjo mpas të ketë shkaktuar edhe flakët, apo mund të ketë qenë edhe në një, po themi, në një birë cigare që mund të jetë haruar e ndezur nga Ramazan Duka, që nga komunikimet që unë kam patur me punonjës të policisë, më është konfirmuar se ai njihet edhe si përdorues apo konsumator i pijeve alkolike. Kohët e fundit, ai në fakt jetonte në këtë banesë me qera, prej të paktën një viti, ku në fakt jetonte i vetëm për shkak se bashortja e tij ishte ndarë prej disa kohësh nga jeta, ndërsa fëmijët e këtij të fundit kanë qenë të martuar dhe nuk jetonin me 57 vjeçarin. Sikundër përmenda, ekspertët e policisë se konsiderojnë ende një skenë krimi banesën e cilë o përfshin nga flakët në orët e para të mëngjesit të sotëm, nëse ju jeni duke parë në fakt pamjet duken orendit apo dhe
orendit shtëpiake të cilat janë përfshirë nga flakët. Duke gjithçka është shkrumbuar, Ermal, çdo gjë është shkrumbuar. Pak nga pamjet që po shohim, e gjithë banesa... Po. Gjithë banesa në fakt është përfshirë nga flakët, është dashur ndërhyrja e forcave zjarë fikse për të neutralizuar zjarin, ku në fakt kanë qënë komshin të cilët fillimisht kanë djerë erën e tymit, në pas kanë vrejtur se banesa ishte përfshirë nga flakët. Tashmë, si kundër e përmënda, banesa konsiderohet ende një sken krimi nga forcat e policisë dhe forcat zjarë fikse, të cilët e kanë rrethuar ato me shirita për të mos lejuar personat që të hynë dhe të dalin, por do të përcaktohet më pas edhe shkaku i vërtet i zjarrit për të mësuar se si ka rënë zjarri në banesë, e cila i mori jetën 57 vjeçarit. Këto janë, po themi, pistat kryesore të grupit e timor për të ajoje një zjarri për shkak të një shkëndije elektrike, pasi, si kundre përmënda, dyshimet janë që zjarri të këtë rënë në kuzhinë ku jeton të i vetën 57 vjeçari Ramazan Duka dhe më pas të ketë përfshirë edhe dhomat e tjera të banesës ku e jeton të i vetën prej të pak të një viti. Gjithashtu, ajoje një harese, po themi, nga 57 vjeçari dhe në një pajisje elektrike që mund të ketë sjellë më pas edhe rënjën e zjarit, apo edhe në një cigare lënë ndezur nga i, dhe më pas edhe këtë fundit të këtë shkaktuar zjarin i cili mori jetën 57 vjeçarit. Janë pista për cilat po hetojnë ekspertët, do të shojmë në përfundim se kush do të jetë shkaku më pas që i mori edhe jetën 57 vjeçarit, që si kundër e përmënda në fakt të bëhet fjalë për asfiksin e këtij fundi dhe jo për shkakun e vdekjes që mund ta kenë sjellë, po themi, flakët e zjarit, por nga asfiksia dhe nga tymi. Ndërkohë, Ermal, flakët kanë qenë le të themi të lokalizuara brenda banesës, pra nuk janë përhapur te banesat e tjera të pallatit apo jo? Fatmirësisht nuk janë dëmtuar banesat e tjera apo hyrjet e tjera që ndodhen në këtë pallat. Unë jam në katin e 5 të pallatit që është përfshirë nga flakët. Kam mundur në fakt të komunikoj edhe me komshinë, të cilët nuk kanë preferuar të flasin për kamerat, ku janë shprehur se nuk kanë ndjerë, po themi, rrezik nga flakët e zjarrit, kanë ndier vetëm erën e tymit dhe më pas kanë njoftuar forcat zjarfikse kur kanë parë që komshiu i tyre, hyrja e pallatit tyre ishte përfshirë nga flakët. Duhet thënë fakt se zjarfikset kanë mbritur me shpejtësi në vendin e ngjarjes, kanë neutralizuar flakët të cilat pothuajse kanë përfshirë të gjithë banesën ku jetonte 57 vjeçari, por fatmirësisht nuk ka patur dëme në banesat ngjitur, në të cilat ndodhet, po themi, edhe apartamenti ku jetonte Ramazan Duka. Tashmë, dëmet janë vetëm në banesën e brëndshme, ku po thuaj se në fakt është shkrumbuar nga flakët, çdo gjë janë shkatruar nga flakët e zjarit, të gjitha dhomat në të cilat ndodhet ky apartament janë prekur nga zjarit, por pjesa tjetër pra komshinët nuk janë prekur nga flakët e zjarit, të cilat janë neutralizuar nga forcat zjarfikse që e kanë shuar me njërë pas marjes e njoftimit. Ermal, të falenderoj, të falenderoj për të raportim të drejt për drejt detajet që përsodhe për këtë ngjarje të rënd ku një 57 vjeçar ka humbur jetën si pasojë asfiksis pas zjarit që ka rënë në banesën e tij, shkëputimi nga kolegu Ermal Via, pasi një tjetër ngjarje ka ndodhur në qytetin e Lezhës, ka pasur të shtëna me armë zjarri, kjo është lajmi i minutës së fundit që vjen nga kolegu nga Lezhë dhe që raporton kolegu Gjergj Figuri, ka patur të shtëna me armë zjarri pranë tregut të Lezhës dhe raportohet për një person të plagosur. Këto janë informacionet e parë që vinë në këto momente. Do të kemi sigurisht më shumë detaje nga kolegu Gjergj Figuri dhe raportim të drejt për drejt për ti. I plagosuri është dërguar në spital, ndërkohë që në vendngjarje kanë mbërritur forca të shumta policie për të zbardhur të gjithë dinamikën dhe për të kuptuar se kush është autori i kësaj ngjarje dhe personi i plagosur. Mirë, ky është edhe informacioni i fundit që sapo ka ardhur, ndërkohë kolegu Gjergj Figuri sjell edhe pamje, do t'i transmetoj vetëm pak çaste më pas. Kalojmë në të tjera zhvillime. Një 34 vjeçar nga Saranda ka humbur jetën si pasojë një aksidenti rrugor. Ngjarja ka ndodhur në mesnat në hyrje të qytetit. Shoferi 34 vjeçar ka humbur kontrollin mbi mjetin dhe ka dal nga rruga. Pas përplasjes me bordurën, ka rënë poshtë duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Autoambulanca e njoftuar nga një qytetar i rastit ka mbërritur në vend dhe 34 vjeçari është transportuar në urgjencën e spitalit ku është konfirmuar dhe vdekja e tij.
Ndërkohë janë arrestuar 3 persona, 3 të rinj të cilët u kapën në flagrancë duke transportuar mbi 7 kg kanabis. Sipas policisë, 2 të rinj nga Vora dhe një tjetër nga Dibra janë kapur teksa po transportonin në këmbë një thes me lëndë narkotike kanabis. Në pas, policia ka kryer kontrole edhe në banesën e të rinjt në Dibër, ku i gjetën një tjetër kilogram bim narkotike, ndërsa po punohet për identifikimin e shtetasve të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, vijoj me lajmet. Vendi është përfshirë nga moti i keq, këtë të shtun me shira dhe stuhi në disa qytete, ndërsa në veri kanë nisur rreshjet e dëborës. Në zonat e thella, malore trashësia ka shkuar në mbi 20 cm. Megjithatë, në rrugët nacionale nuk ka probleme, qarkullimi vijon normalisht. Borpastrueset kanë nisur punën për kriposjen dhe mbajtjen funksionale të rrugëve. Raportohet se aktualisht nuk ka probleme në furnizimin me ujë të pishëm, ndërsa në disa fshatra si Shishtavec, Topojan dhe Sapo në Kukës, Golaj dhe Gjinaj në Has dhe Tropoj e Vjetër në Bytyq, Bashkia Tropoj, kanë ndërprerje të furnizimit me energji elektrike. Dhe do të shohim në fakt se si do të jetë për gjatë gjithë fundjavës moti, temperatura do të ketë rreshëshiu apo dobore, pasi do të kemi një intervist të drejtë për drejtë me meteorologën Lajda Porja nga Metoalb. Lajda, të përshëndes, faleminderit që jemi me ABC. Si do të jetë kjo kohë, do të jetë kjo fundjavë sa i përket temperaturave dhe sigurisht për të ndalur pak të rreshjet e shiut, po edhe të dëborës? Mjaft dinamike është paraqitur fundjava, që mbrëm pas mesnatë e kanë nisur rreshjet e dëndura të shiut, ku ka patur 50-60 mm përgjatë zonave lindore dhe qendrore. Parashikohet në fakt që në orët vijuese të kemi dhe konvertim të rreshjeve nga shiu në dëbor, ku e gjithë zona dhe shtrirja lindore që nga veriu deri poshtë në juglindje do të kenë rreshje dëbore, rreshje do të bie në 300-400 metra mi nivelin e detit. Mund të themi presim dëbor të konsiderueshme deri sonte pas mesnatës. Kjo të ndodh për shkak se rreth orëve të mesditës dhe pasdites do të kemi depërtim të masave të ftohta siberiane, gjë e cila do të sjellë rënje të menjëhershme të temperaturave, madje maksimale sot do të jeni më shumë se 10 apo 11 gradë, një rënje shumë të djeshme duke krahasuar me ditën e djeshme. E gjithë zona që nga Baramcuri dhe deri poshtë në juglindje do të zbardhet nga dëbora, do ketë rreshje të konsiderueshme. Tashmë një pjesë rreshjeve kanë rënë, po pritet që të kemi edhe 50 cm dëbor në zonat verilindore sidomos, ndërkohë do të kemi një rënje të intensitetit të rreshjeve ditën e diel. E diela dhe hëna do të ketë rreshje shumë të pakta, rreshje do të ketë dhe në zonat malore të jugu, do ketë llogaraja, do ketë shumë zona, do ketë kruja, zonat malore, pra zbret dëbora deri pranë zonës së ulët. Megjithatë, ulëtërsira perëndimore nuk parashikohet që të ketë rreshje dëbore në qytet, apo sikundër qytetarët presin që të kenë dëbor në Tiranë. Duke qenë se kemi një spostim të sistemit të vranësirave, edhe pse kushtet dita e diel i ka të favorshme pasi temperaturat bie disa gradë në zero, ku minimalja shkon edhe minus 6 me ulta në zonat malore, ndërkohë bregdeti dhe zona e ulët mbeten në vlera pozitive nga 1 deri në 3 gradë, zbresi disa zonat ulëtërsirës si Berati, Shkodra në 0 gradë, kemi spostim të rreshjeve dhe këto zona do mjaftohen vetëm me një mot tipik të ftohtë dimri. E diela dhe hëna do t'jenë shumë të ftohta, sidomos dita e diel, ka një rritje prej 2-3 gradësh e hëna, por mbetet sërish në vlera negative në minus 3 gradë në zonat malore dhe rriten disi pozitive deri në 11, vlerat 12 gradë do t'jenë maksimalet. Me gjithë këtë fundjave, cila kryefjala e kësaj fundjave do t'jetë era, sidomos sonte në mbrëmje dhe nesër që do t'jetë kryesisht nga verilindja një ere fort dhe ftohtë, do të kemi rreshje të konsiderueshme dëbore në të gjithë shtrirjen lindore. Kemi një shkëputje ditën e hënë duke u mjaftuar vetëm me një mot relativisht të ftohtë, ndërkohë parashikohet që e marta të risjell rreshje shiu, rrebeshe në të gjithë Shqipërinë dhe rriten temperatura. Pra kemi ndryshim të tablove të motit për një kohë shumë të shkurtër. Pra nga një fundjavë tipike dimri, futemi më një herë të martën dhe të mërkurën në ditë tipike të vjeshtes, të lagështa me shumë rreshje dhe rriten temperaturat, kalojnë në vlera pozitive.
Duhet thënë në fakt që është pak herët për të patur rreshje kaq të konsiderueshme dobore dhe nuk para ka ndodhur që në muajin nëntor ne të përjetojmë rreshje dobore, janë zakonisht nga mesi dhjetori dhe janarit, por le të themi që tashmë ndryshimet klimatike kanë bërë që këto fenomene t'i kemi her pas here prezente dhe stinët të ndërojnë vend me njëra tjetrën. Lajda, të falenderoj shumë për gjitha informacionet. Faleminderit. Mirë. Do të rikthehemi ngjarjes që ka ndodhur në Lezhë pak çaste më parë ku një person ka mbetur i plagosur. Do të marrim detaj në këto momente, do të kemi raportimin e kolegut Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes. Çfarë informacione ke sa i përket autorit dhe personit që ka mbetur i plagosur? Kush janë personat e përfshirë në të konflikt? Në fakt, ende nuk ka të dhëna se për këtë personit që është plagosur apo dhe autorit e një gjarjes. Në fakt, bëhet fjalë vetëm për një drejtues furgoni i linjës Lezhë-Laçi, i cili duke se ka patur një konflikt me një tjetër person dhe në debatës tjetër ka patur në të shtënë me armë zjarri. Nga të dhëna të para bëhet me dije se i plagosur që në fakt është drejtues i furgonit që ndodhet pikërisht pas mejet ka marrur dy plumbe në pjesën e këmbëve, në dyja këmbët konkretisht, dhe është dërguar më njëherë me urgjencë në spitalin Renat Lirsës, ndërsa autori është larguar më njëherë nga vendngjarja. Në fakt duket se kur në vendngjarje është gjetur edhe një tip kacavide, cila mendohet se mund këtë tentuar të goditet pikërisht edhe personi i cili ka qëlluar më pas më armë në drejtim të drejtuesit të furgonit, por që nuk dihet ende rrethana se si ka nisur konflikti dhe debati mes autorit dhe personit të plagosur. Sigurisht që policia tashmë po merr në pyetje biznese që ndodhen pikërisht në vendin e ngjarjes, pasi janë disa biznese të cilat duket sikur kanë parë të gjithë ngjarjen dhe skenën që ka ndodhur, ndërkohë që bëhet fjalë për hyrjen e pazarit të qytetit të Lezhës, një vend me shumë lëvizje njerëzish që mund të hedhin dritë më shumë mbi personin, autorin që ka qelluar me armë zjarri në drejtim të drejtuesit të furgonit, i cili tashmë ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve, por sigurisht ka marrë tunga vetëm në pjesën e poshtme të qytetit dhe thuhet që është jashtë rrezikut për jetën. Me çfarë është qelluar, Gjergj? Lutem edhe një herë, me çfarë është qelluar? Është shëlluar me armë zjarri tip pistolet. Në vendngjarje janë gjetur të paktën 4 gërzhoja të armës së zjarrit. Dhe është shëlluar vetëm nga autori, nuk ka patur shkëmbim. Nuk ka patur shkëmbim, duket se ka patur një konflikt mes tyre, pasi në vendngjarje është gjetur edhe, si të thakt, edhe një katavid e tina mendohet se mund i përkiste shoferit të furgonit që ka mbetur i plagosur. Që kam vetër plagosur, por që sigurisht të janë detajet e para të ngjarjes, për si bëhet fjalë për ngjarje që ka ndodhur vetëm disa minuta më parë, dhe sigurisht ende nuk ka një konfirmim sa i përket qoftë personit plagosur për emrit, identitetit të plagosur, por edhe autorit kësaj ngjarje, ndërkohë tashmë janë hitur disa grupe kontrolli dhe policia në pas grupet se ka rënë, le të themi, ka identifikuar personin i cili edhe është përfshirë në këtë konflikt, por për arsye hetimesh, ende nuk është bërë ditur emri i tij dhe punohet në fakt për arrestimin e tij. Gjergj, të falenderoj për informacionet dhe detajet që përsoj për këtë ngjarje. Kuptohet që është ngjarje që ka ndodhur vetëm pak çaste më parë, kështu që do të kemi raportime kur ti të kesh më tepër informacion sa i përket personit plagosur dhe autorit. Faleminderit, Gjergj. Mirë, do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër, rikthehemi pas në studio. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, vijojmë me lajmet. Një seri seancash gjithë ditën, gjykatës ja qliroi Maltezin, mori më pas një sër vendimesh që mbajtën në fuqi bllokimin e pasurisë së dhëndrit të Sali Berishës dhe masat e sigurisë nda ish kryeministrit. Ndërkohë SPA kërkoi 3 herë shkarkimin e saj, por u refuzua. Edhe pse prokuroria posaçme kërkoi 3 herë përjashtimin e gjyqtarës së apelit, Ilirena Oldashi për konfliktin e interesit që ajo ka me Jamar Bërmaltezin për shkak të blerjes së një apartamenti. Në fund ishte ajo që vendosi të rrëzoj edhe kërkesat e Maltezi dhe vjerit të tij Sali Berisha. Gjyqtarja tjetër e apelit Miljana Muça refuzoi kërkesat e SPAK për përjashtimin e kolegës së saj dhe vendosi që fatin e pasurive të Maltezit, por edhe të masave të sigurisë, t'ia lërë në dorë Ilirena Oldashit. Në seancën e parë të zhvilluar në orën 12, Ilirena Oldashi rrëzoi kërkesën e avokatëve të Maltezit
për heqin e sekuestrës së 25 pasurive, që si pas pak janë krijuar nga aktiviteti kriminal. Më pas në orën 14 u zhvillua dhe seanca për shuarën e dy masave të sigurisë të caktuara ndaj ish-kriministit Sali Berisha, që është marrë nën akuzë për korrupsion në lidhje me aferën për privatizimin e kompleksit Partizani, por sërish e njëjta gjyqtare la të pandryshuar vendimin e dhënë nga shkalla e parë, duke lënë kështu në fuqi masat e sigurisë për ish-kriministin Sali Berisha. Në fund Ilirena Oldash i rrëzoi edhe kërkesën e Jamarë Maltezit për shuarje të masës së sigurisë, edhe pse pak ditë më parë ajo e liroi nga ambientet e paraburgimit, duke e dërguar në arrest shtëpie. Por këtë prokurori e posaçme ka paralajmëruar se do ta ankimojë në gjykatën e lartë. SPAK kërkon rikthimin e qelit të Maltezit me argumentin se gjyqtarja Ilirena Oldashi është në konflikt të pasër interesi dhe në të njëjtën kohë ndri Berishës nga banesa mund të prish provat dhe të cënoj hetimet. Në një reagim për gjyqtarën Ilirena Oldashi, për të cilën edhe SPAK e gjeti në konflikt interesi me shqyrtimin e çështjes Berisha Maltezi, kryeministri Rama tha se është cënuar integriteti i institucionit të drejtësisë. Megjithatë, Rama tha se nuk mund të ndërhyjë tek gjyqësori. Shefi i qeverisë kërkoi edhe rihetim për 21 janar, ndërsa mes kaosit të opozitës me disa drejtues zgjodhi Bashën si partner. Në distancë në heshtje, por jo pa vëmendje, duket se shqendrimi i kryeministrit Edi Rama ndaj SPAK-ut, që së fundmi ka hapur jo pak çështje abuzimit të mëdha. Kjo nuk do të thotë as pak që ne nuk shohim, nuk dëgjojmë, nuk diskutojmë brenda nesh, nuk analizojmë. Jo. Këtu bëhet fjalë për rastin e gjyqtares Ilirena Oldashi, për të cilën edhe vetë SPAK ka konstatuar se është në konflikt interesi me subjektin që ajo ka gjykuar, Jamarë Bërmëthezin, që e liroj nga qelia ndërsa hetohet. Në rastin konkret, them drejtën, është diçka që mund duket si çuditshëm kujt, po unë e shoh në aspektin e nevojës edhe të dëshirës edhe të domosdoshmërisë që këto institucione të mos cënohen nga askush. Dhe kur ndodh që institucioni mund të cënohet, në sidomos në aspektin e integritetit, nuk më vjen mirë të mbledhen, më vjen mirë fare. Jo ka që në distancë, ndërkohë nuk qëndroi kur përmendi 21 janarin dhe vendimin që ka dhënë gjykata e Strasburgut. Por drejtësi ende të munguar për këtë çështje. Prokuroria e Tiranës është tallur në përbuzje me kushtetutën. Është kohë që drejtësia e re të reagojë. Drejtësi ndërkohë do e presë derisa të marrë vendimin e saj për Fredi Belerin, kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës që ndodhet në qeli. Nuk e kemi vënë në lëvizje qeverinë për të shkarkuar kryetarin e zgjedhur të bashkisë Simarës. Kjo mund të sjellë një kosto që është bllokimi i mundshëm i Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit nga Greqia, që Rama e komentoi kështu. A mundet Greqia të bllokojë? Po edhe mundet. Po pastaj? Kaosi në parlament nuk është i tillë ndërkohë në kokën e kryeministrit, që duket se ideti ka të qarta për të gjitha pjesët e opozitës. Ne nuk negociojmë me non gratën dhe me asnjë zëdhënës të non gratës. Përgjigja e tij për kërkesat e opozitës për komisionet hetimore ishte po negative. Ne nuk do ngrem më komisionet hetimore që nuk janë në përputhje të plotë me kushtetutën dhe me ligjin. Një përgjigje që nuk u prit mirë prej kreu të grupit më të madh të deputetëve opozitar, Gazmend Bardhi, i cili reagoi më njëherë. Edi Rama duhet të heqë dorë nga sjelljet autoritare, përfshirë edhe qëndrimin e sotëm që pasi tentoi të shuajë zërin e opozitës me forca sigurie në kuvend, kaloi tek tentativa për të intimiduar deputetët e opozitës. Në agjendën e punës së kryeministrit duket se nuk janë as Sali Berisha e as Gazmend Bardhi. As për reformën politike më të rëndësishme, asaj të zgjedhores. Dhe ai komision reformës zgjedhore, do për reformën zgjedhore. S'kemi se zgjedhim ne kush është ky, kush është ai. Ka ai komision të reformës zgjedhore, ai komision do për reformën zgjedhore. Pastaj se kush është kush aty,
në base në një ditë do e gjenë vetë. Dhe këtu me ironi kërkoj Lul Zimbashën. Ku është ky? Se ka kohë që nuk e di ku është ky? Lul Zimbashë u përgjish, por nga Facebooku shoqëruar me një foto të logo SPD-së ti dhe me akuza se Rama nuk do ndryshim të sistemit zgjedhor. Ishte gjithçka e përgatitur për Shqipëria sot. Për më tepër ju të klikoni në faqen tonë të webit abcnews.al për gjetur të gjitha detajet e zhvillimeve më të rëndësishme, gjithashtu na gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Bashkë do të shihemi sërish në lajmet e orës 15, qëndroni me ABC.